Prokuroria e Krimeve të Rënda e kërkon gjykatës të caktojë masën e sigurisë arrest në burg për Fadil Kasemin, 53 vjeçarin që dy ditë më parë ekzekutoi zhbashkëshortin e tij gjyqtare, Fildes Hafizi. Ndaj Kasemit është ngritur akuza e vrasjes për shkak të rrethanave cilësuese, e cila sipas kodit penal nini 79 fraksion C, dënohet nga 20 vite deri në burg përjet, dhe ajo e armbajtjes pa leje, e cila dënohet nga 5 deri në 15 vite sipas nini 278 të kodit penal, dhe ajo pengmarrjes, e cila dënohet nga 3 deri në 5 vite. Sipas burimeve për raport TV nga grupi jetimor, Fadil Kasemi ka refuzuar të flasë për krimin, duke pranuar vetëm autorsinë e ngjarjes dhe vrasjen e ish-bashkëshortes. Para hetuesve, ai është shprehur se do të flasë para gjykatës për gjithçka bëri dhe nuk ka treguar as mënyrën se si ka siguruar armën e vrasjes, pistolet. Fadil Kasemi do të dalë të dielën para gjykatës së krimeve të rënda për t'u njohur me masën e sigurisë dhe tre akuzat që rëndojnë ndaj tij. Ndalur tek hetimet për kërcënimin me jetë dhe pengmarrjen për disa minuta të një shoferi nga Kavaja në furgonit të cilit Kasemi u largua nga vendi i krimit, hetuesit u shprehën se po punojnë për të siguruar prova dhe për akuzën e pengmarrjes. Dy ditë më parë i liruari nga burgu me amnisti, edhe pse ishte dënuar për dhunë në familje dhe armbajtje, ju rikthye sërish krimit të lënë për gjysmë në vitin 2015. Kasemi ekzekutoi zhbashkëshortin e tij, Fildes Hafizi, vetëm për shkakun se kjo e fundit e kishte divorcuar dhe nuk pranonte të rilidhej për të vazhduar jetën së bashku.